I haruar prej vitesh heroi ynë kombëtar Luigi Gurakuqi është risjell sërish në vëmendjen e publikut me ekspozitën e hapur në Muzeun e Shkodrës në kuadër të aktiviteteve që Bashkia e Shkodrës ka programuar në kuadër të Javës së Pavarësisë. Drejtori i Muzeut të Shkodrës, Fatmir Juka, ka folur për rëndësinë e kësaj ekspozite, por atë çfarë është sjell në këtë ambient që të jetë i vizitueshëm për publikun për disa muaj. Një ekspozitë komemorative, përkujtuese, e cila besojmë që bashkë me punën e gjithë secilit prej nesh, duke respektuar dhe punën e paraardhësve tanë këtë institucion, që kanë kontribuar për ta ngritur sa më lart figurën e Luigi Gurakuqit, kemi justifiku dhe kemi pru pranë jush në dimensionin e tij të plot, qoftë si politikan, qoftë si shkencëtar, qoftë si patriot mbi gjitha, me mendimin dhe me besimin që në fund ju dhe në 6 muajt që do vinë, për sa kohë kjo ekspozit ka përqenë e hapun, të keni mundësin të riafroheni dhe të riprekni dhe i herë emocionet, vlerat dhe punën e jashtëzakonshme, veprën e jashtëzakonshme të kësaj figure. E pranishme në këtë aktivitet, kryetaria Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, deklaroi se vlerat e historisë janë të çmuara jo vetëm për Shkodrën, por në mënyrë të veçantë për Brezin e Ri. Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me muzeun organizon një event shumë të rëndësishëm. Jo vetëm në kuadër të kësaj jave, por shumë të rëndësishëm, sidomos për sa i përket historisë së këtij qyteti dhe historisë kombit. Ka qenë një dëshirë e madhe të gjithë neve, ndoshta edhe që kur ishim fëmijë në fakt, për të përsëritur gjatë jetës tonë në ato kujtimet tona për të kthyr, pse jo? Për të përkujtuar dhe për të njohur edhe më shumë historinë përmes figurave të Shkodrës, që kanë dhënë një kontribut të rëndësishëm për pavarësinë e këtij vendi. Për të përcjell jo vetëm veprën, jo vetëm atë çfarë ne kemi trashëguar nga jeta e tij, por sidomos edhe për të sjell një vlerë për qytetin e Shkodrës, për të gjithë ata që e njohin dhe e kanë studiuar veprën e Luigi Gurakuqit, por pse jo, edhe për ta promovuar atë, për të bërë një sensibilizim për të gjithë qytetarët, dhe sidomos për të rinjt, që në qytetin e Shkodrës dhe kudo në marrë Shqipërinë kanë mundësinë përmes kësaj ekspozite të njohin. Luigi Gurakuqi, emri i pandar i pavarësisë së kombit, ishte harruar prej vitesh në Shkodër, megjithatë sot tashmë të gjithë mund të vizitojnë një pjesë të historisë pranë Muzeut të Shkodrës.